Hadi mi şu kapla? Konuşmak. Nasıl ne ya? Hadi. Tuğfu hadi. Çıta o ben ya. Kalfak mı? Siye barın. Ben ya. Ben ya çıta bir şey prap. Çıkı o barın çarı ulayın nga ferizoy. O şu ştarı yüdi. Pa. Bashkëftar. Bashkëftar. Nuk preferoj mi qujtë ushtar, sepse... Për respekt apo çka? Po, kam shumë respekt. Kam shumë respekt, ashtu si që më respektojnë të mua. Kena pas hezitim sonte me arborimi se ti je shumë pedant, edhe luftë ke qenë pedant, edhe kena pas hezitime që a jem pedant a ju. Shumë mirë. Ha? O, është befasi e mira e keqe. Shumë e kançme, ta është më ka për edhe një loj nostalgjie. Bravo! E të që që mirë e shumë, a duni, a duni, se zë. Dhe mund t'i pinjaf shë ushtorë, a mund se cili komandant se janë të në qunin me mbledhë ushtorë të vetë kështu përshamë, me bo listë, me thonë filoni, kanë qenë. Po, janë me se i bindur se gjithë njëri ende i ka kujtimet e freste, se janë momente që nuk haronë. Do të thotë prejësisht të mbesin në kujtesë, janë momente të ndryshme që i kemi prijetu, situatat të ndryshme, biseda e tjera, tjera. Do të thotë nuk janë situatat përdiqme që ndodhin do një institucion, studime, në shkollë, në sport e tjera, që dhe mund të harrohen, por jenë situata që ngulitën thellë në memorien e gjdo luftetarë. Qka ki dy fjallë për burimin? Burimi, po. Ka qenë luftore mirë? Burimi, ka qenë vijat porat, frundit, dytat? Ne, problemin matë madhë gjatë luftës në kemi pas me përzgjedhë personelin për përgaditit ushqimit. Edhe kërë bënim pytje a ka të tilt pregaditën e tjera, ka pas të tilt që nuk e kanë deklaru, sepse dëshira tyre ishte me shërbim vjene partë frontit. E une pas lufte, kam kuptu se bërimi është kuzhinjeri mirë. Dhe me thonë, kjo është në gjendje më ta mytë në skavicën me dy potiza, apo? Që është të pivje? Ka qenë luftori mirë, apo? Shumë i mirë. Shumë i mirë, si gjithë tjerë. Tereni ku ka vepru njësia, do tëtë në togun që ka shërbi, ka qeni teren specifik,